جودي سحائب فرحنا وسط الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا جودي سحائب فرحنا وسط الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا قولي لهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعده. فرندريمي جيت تقربتم الله تمدرشم صلوات من محمد صلى الله عليه وسلم بشكتة إذا تشي فصل متمير دير ديتن أجوكيمت تيما سانسو تتيت لزر بر نيارمك të njeriut i cili është i fshet. Armik i përbetum i njeriut i cili është i fshet. Dhe na nuk e shohim ata që quhet në gjuhën arabe karin. Shejtani i cili quhet karin. Ndërsa shumë të keni ndëgjuar që Allah që flitet shumë për shejtanin, apo? Edhe në librin e Allahut, Allahu Xhelala ka folë shumë për shejtanin në përgjithësi, për iblisin, e malkum. A i cili u përjashtu për i mëshira së Allahut, subhanahu wa ta'ala. Mirë po, ajo që duhet të adin gjdo musliman, i cili ka besu Allahut dhe ditës gjykimit, i ka besu gjennetit dhe gjehenemit, dhe i ka besu principeve të islamit, duhet të adin gjithë na se e kemi një armik të përbetum, i cili është i fshat dhe është në gjdo qast me neve, në veçanti në momentit kur na vendosim njët. Allahu Gjellewala në Kur'an dhe i dërgumi të sallallahu a.s. në sunet, lëzër e kanë qujtë këta karin. Së që i dërgumi sallallahu a.s. në adith tha, zdo bir i ademit e ka ka një shejtan, ka një karin. E pytur Muhammedin sallallahu a.s. dhe i than, edhe te i dërgumi Allahot, tha edhe unë. Illa për pas asaj se Allahu mu më kanë dihmu fa eslem dhe është dorzu. Këtu këtë fjallë të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam djetartë islam më kanë komentu në dy mendime. Dikush ka thonë nuk është bo musliman se ka pranu islamin karini, shejtani i Muhammedit aleyhi sallam, por është dorzu. E disa kanë thonë është bo musliman. Merën si është në këtë rast se shejtani apo karini i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është dorëzu prej çkajt. Pse është dorëzu? Ka ndonjë sebeb? Ka sebeb. Sebebi i dorëzimit të karinit të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë vetë Muhammedi alaihi wasallam. E vërtetë është që Allahu xhallahu ala ka ndihmuar Muhammedin alaihi wasallam. Po. Por veprat e mira e kanë në bërë që dërzohët karini, shejtani i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, por poenta është e na. Çka është e na? Poenta është e na se të gjithë na bitë e ademit, musliman dhe qafira, edhe munafika, të gjithë, e kanë ka një shejtan, ka një karin i cili i përshpërit njeriut. Mjeshtri e ti, nëse lejot me e qytë mjeshtri atë që e banë aj, zotësia e ti është në ta se Kur na heshtim dhe jemi dekoncentruar në jetë, kur kemi problemet shumëta, kur dopsohemi, jemi dopt, na si bita ademit, jemi dopt, atëherë vinë cytjet e shejtanit. Vinë këto cytje të karinit, shejtan i cili është na. Dhe vinë në formën, apo në zonin, apo në përshpëritmen tonë, në përmes zanit tonë, çdo njëri prej neve, besoj, këta e pranojnë gjithë jo, kupton se
kur heshti, ma po kur hec rrugës dikon, e kur kin një problem të madh, në krizë të madhe të shtëpia, fol me veten njëri. Ato njerëz të cilët ndoshta dekoncentrohen sa shumë flasin ndoshta edhe me veten, më shumë ndëgjohet edhe zonë vet fol njëri. Shahibre, çka bën? Fol njëri me zonën e vet, apo dalli apo mash, edhe kështu më radh të njerëzit. Apo? Edhe apo njëri që e mban veten ai mendon me kokën e vet. Mirë po, besoj se çdo njëri prej neve i ndodh ndonjëherë ajo me spaku me pashpëritje me veten, po ndoshta edhe me lëshu zonë. I thash, si thash, e bona, se bona, mire ka, se ka mire, kështu më rafë. Të mamë, ndodhin të sinet të na. Këtu i përmene sa parë ilustrim se, me hima fell, shumë ka sinet të thellat, shumë ta këtila, dhe një piesë e madhe, dërmuse, këtyre mendimeve janë të karinit. Po thash, mjeshtrija e shejtanit, apo i ptila Allahu në ka sprovu neve me atë karin, me atë shejtan i cili është rojtar i iblisit, për mesajët i iblisit të kënjiri, jo, dhe aje ka punën e vetë, e ka punën ata, pa tjetër du të me bëha, aje ka me të dhënë mendimet ty. Me t'i propozu mendimet. Dhe se sikur që ishte njohur, jo në mënikë klasike, gjdoherë, sikur që mendon njëri ju se shejtoni i thot njërit, me njerë, piraki, banzina, vjedh, edhe rëjnë, edhe kështu më rath. Nuk i vjen njërit kështu. Nuk i vjen njërit në këtë mënyrë. Por i vjen në momentet e krizës. E në veçantë në emocione. Frikë, mërzi, krizë, dërtë, probleme, kush është prind e din këta. Apo kush është edhe ma i vjetër, e din edhe ma mirë ta. Se i ndodhë njërit problemet shumë ta. Dhe në veçantine se i ndodhin të dashurve tonë, që na i dojmë. E në do në minëzirë për loqit. E ti kur do në minëzirë për loqit, ndo njëhera i mundot me shti në kamatë, në disa prej punëve. Jo kamatë tola dhe kamatë të jetës, në borqë dhe me shti. Dhe i vendosë senet, dhe aje atëherë lëshëm të cytin e vetë, helmin e vetë, fjallët e vetë, mu ashtu sikur që iblisi ka qenë karini i Ademit a.s. në gjennet. Ka qenë baba jonë, Ademi s.a.s. në gjennet, shejtoni ka baba e zvese. Përndemi i Abasi, kërë ka komentue, fjallën Allahu subhanë të la, wasuas, në shërri wasuas il khannas, O Allah, më ruaj nga sherri e keqja e shejtanit. Waswas, i cili bën vezvese. I cili bën vezvese cytjet e njeriu. El khannas, i cili tërhiqet në momentin kur njeriu e kujton Allahun subhanahu wa taala. Kish komenti? Min sherri el waswas el khannas. Çdo biri ademit pas ka karin. Dhe ne kur komunikojmë me tjetrin, po qoftë edhe me njerëz më të afër një që i kemi. Me prindin, me grun, me fëmijët tonë, e kështu më radhë, me mësusin tanë, edhe kështu më radhë, jemi na, aj, edhe karini, po edhe është dikush tjetër. Në hadithin në dhe Muhammedi s.a.s. me ka të regu se, gjdo biri ademit e ka karinin shejtan edhe e ka karinin melache. Allahum gjellë e lewësin që Allahu subhantrat në mundësan, mi pas mendimit e melaches. Sna pas karan neve Allahum subhantrat vetëm në dorën e karinit. Sna pas karanë në neve Allahu Gjellera vetëm në mendimit e karinit, shejtan. Por pas këmi karin, që e fjara karin në gjurë në rabë dhe të të shok, shoq. Njëri cili shoqëron të ije në vazhdimësi dhe zbeso që i ka shoqë më të afrë cahaj. Ha i rrimë njëri në stop. Sikur hijen që i kije, më njërë adekvate kështu, ajtë për cilë të ije në vazhdimësi. E në veçan ti atë zotësi që va ka dhonë Allahu subhanu të ala, jerakum, huë, va kabilu hu min hajthu, la të raunë hum, ata ju shohin juve nga këndë vështërimi, nga dimenzionë që ju ato dimenzionë, si shedi. Shetanat juve ju shohin, apo kanë asiloj dimenzionë që ju nuk i shedi. Ne dhe Allahu subhanu të ala në këtë dunja, nuk ne ka mundësu dimenzionët e tërmi pa. A janë që jeni fizike, po, jetoj ato. Jetojnë, edhe karini jeton me neve, por e pas me anë tjetër me laqë. Pro, kjo është komenti, a jetit min shërri, lë waswasi, lë khannas, pro, a i e lëshon helmin e vetë, cytit e vetë, mendimet e vetë, tek njëriu, kur njëriu haron Allahu, subhanahu wa ta'ala. Kur njëriu haron kryusin e vetë. Kur na dekoncentromi në jetë, kur në kemi të koncentrumë, nuk kemi përqëndrimë, nuk kemi mështetje në Allahun, subhanahu wa ta'ala, dhe i mështetje në zotësis to.
i mbështet mi njerëzve. I mbështet është ndoshta edhe prindit. Ndo meselet duhet Allahu t'jo prindit. Ndo meselet tjetës duhet mi mbështet vetëm Allahut subhanahu ta'ala. Dhe vetëm mësimeve të Kuranit. Vetëm mësimeve të Islamit. Dhe ato momente, në ato momente ndodhë të njëri që vinë vezveset e shejtanit atash se kur na vinë neve vezveset nuk kemi ndonjë alarm të veçantë na me na kallëzu neve se u bone i kuqe, i verë dhe i zi, apo në i zamë ndëgjua. Vinë vezveset. Në një dozë më të madhe ndoshta, kur të vjenë vezveset e shejtanit, ndoshta edhe mundi me ndëgju i kini të shenja, fillojnë vesht me bëzhu. Kur je nervoz dhe kur e kështu më radhë. Fillojnë do simptome. Mirë po, janë vezveset shpejta, janë levizjet shpejta, janë mendimet shpejta. Sa që vëllë, këni po njerëzit ndoshta që janë smut për vezvesës? Këni po, njerëzit, apo këni ndëgju, njerëzit që janë smut për vezvesës. Smundja e vezvesës ka të boje shumë me karin, me shejtani. Sa që undodhë disa prej njerëzve të kenë vezvese, cytje, shejtanit që quen vezveset pak thryshme. Vështiri kam i këti njeri ato. Vinë dyshime për Allahum, për abdese, kështu e, për pastërtije, edhe kështu më radhë, vezvese. To kanë të bëjnë me trungin tonë që Allahu Gjellar në ka dhamë, por në nëse dëshiroj me shpëtu prej saj, normal që duhet me mësua prej fesë Allahu Subhanahu Ta'ala, që ka ditë Allahu Gjellar se s'ka mundësi njerëzia me etu, pa Kur'an, pa sunet, pa mësime për Amerike, e kështu më radhë, për ndaj kanë ardhë mësimet për Amerike, të na, dhe na du t'i ledzojmë ata të marim mësim që të largohet shejtani. Apo që mos ndikon vezvesja cytja shejtani. Apo një dosë të madhe dorëzohet ai, sikur që është dorëzuar në një tatare Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Na lidhni të kardhë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duke treguar vështirësinë e luftës që e bën biri i Ademit, apo muslimani që duhet me pas me Karin. Thotë shembulli, shembulli i birit Ademit, shembulli i muslimanit me Karinin e vet, me shejtanin e vet, është të manë si kur njëriu i cile ka për litari devën dhe në krej me zarë. Devë është një kryes e madhe. është një gjallës e madhe. Dhe inatëqore. Kështu njëri du të me luftuë me Karinin. Kështu të me luftuë nga deri në momentin e fundit që du të me alonë shpirtin, Allahu subhanahu wa ta'ala. Du të me luftuë me Karinin tonë, me shejtanin tonë, me këtë mendjen tonë, e cila ndikohet me të madhe prej Karinit shejtan, kur na e harrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe nëse na doshta e kujtojmë me gjuhë. Kur njëri lidhet namaz, kipo, thu Allahu Akbar, na ditë ka ardhë Muhammedi s.a.s.m. i kameti kur thirë, shejtani ik. Apo ezani kur thirë, shejtani ik. I kameti pas të kur thirë, prap ik. Por kur një mbaran i kameti, dhe imami thot Allahu Akbar dhe gjemati lidhet pas imamit, atëherë vjen shejtani dhe bën vezvese. E qënë në pazar, e qënë në shkollë, e qënë rrugës, e qënë të problemi, e qënë, ka mos qënë. Dhe të vjetë ti për namazit, si ku që ka ardhë në hadith të Muhammedi s.a.s.m. se është një lëjë shejtoni i veçantë i cili banë vjedhjen e namazit. O shejtoni veçantë i cili e banë vjedhjen e namazit. Me këta fjallë që i thëmë vlasni, kam për qëllim me të regu se sa shejtoni merë pjesë në jetën tonë përdeqme, na nuk e shohim. Po shejtoni merë pjesë shumë në jetën tonë përdeqme. Merë pjesë në vendimet tona. A pjesa ma e madhe, apo pjesa ma rëndësishme jetës tonë e në vendimet, ku ti e vendohës një gjohë. Ka me bo, s'ka me bo, po, jo, e kështu më ra. A i mundot në maksimum me marë prezencë, me prezentue, edhe nëse nuk ka ndikim direkt në po apo jo, në vendimin që e banë, ai ka ndikim në zbehjen apo në zbutin e sene, në vartë se si e do në ata. Pa në duhet me konë në të koncentruum në jetë. Sepse në kam su neve, Allahu subhanë tëra, edhe pse ndoshta shkenca shumë për e këtire e seneve si beso. Ama jam prezentit e njërës. I ndi njëri këto sende. Në veçan ti nëse ndodhë mes vlezërëve diska për shumë. A, nëse mundosh më boj drejt ndo njëherë, ndo sende. A, së mundoj ka filoni. Me njëherë vezvesja dhe, më një klasike. Pa i zdonë ti. Dhe një në umër i madhi informatove që në vinë kokë në edhe. Edhe anë nuk i dina prej nga i kena prej asaj, vëzër, të medita. I kena prej Karinit, prej shejtanit. Nëse të pësë, prej kujna i ki, e në veçan ti, vëzër, ndo njëherë, nuk i vetëm Karin i cili është të ti.
por ka karinin ndikon të tjetri, të shoku jot, të bashk bisedusi jot, të këshiltari jot, që të këshilat, edhe këtu ka ndikim. Nuk ka efekte, si kur në biljart, me spunta. Ka efekt, që i mëshonë murit dhe këtetet, kështë me keq. Efekte tila ka, shejtonit e njëri, kësi luj mesajës njep. Dhe mon, jo, se kam me tyje, vjen pisit të kujna, prej shoku ton. Për ndaj dhe më thonë, Hasanet Basriju ka thonë, se shejtani karin që është njëri është më i keq se shejtani gjin. Se ka thonë shejtanin karin dhe e gjinve i thu e audhu billahi min e shejtanin rëgjim dhe nërgohet me lene Allahot. Ama shejtani njëri që është bin në vezvesin e shejtanit që e ka të menën e keqe edhe nuk ka përmendit Allahot edhe nuk ka turp edhe nuk ka iman edhe nuk ka emanet ha i ka është shumë i keq a e shumë i rëzikshëm. A njëri cili ka hangër shumë të forat shejtanit, nëse lehot me thonë kështu. A njëri cili ka hangër, ka pi shumë mendime, ka thithë shumë mendime të shejtanit, ka absorbu mendime të shejtanit shumë. A i nëtë dozë shejtan. Atë se ka marë prej hileve, prej dredhijave, prej kurthave, prej, edhe kështu më ratë prej shejtan lëqeve, a i mundot edhe mi bidhe me mu ashit tjerve. Kjo është roli i karinit në njëri njërës. E në veçanti ai u arrun njerëzve skandalet. Se edhe që i fshehin. Edhe kështu më radhë. U arrun lapsuzet ndo njëherë ndoshta. Fjallë gabimisht i ki thonë. Fjallën gabimisht i ki thonë. Harresën të arrun. Dhe në veçanti i vlezër, ne jetojmë një pjesë të botës e cira është gajbë. Fshehtësi për neve. E fshehtë. Por Allahu subhanahu ne ka sprovu neve bive të ademit, me iman, në imanin që kemi, që ata t'i shohim disa premendimeve. T'i shohim disa premendimeve, t'i lezojmë disa premendimeve. Si kur që thash, se aji është prezent të mendjen tonë. Ka ardhë në hadithë të Muhammedi s.a.s. duke të reguë se për kur është karini me njerion, se aji është me njerion prej momentit, prej qasit kur lindë. Tha s.a.s. gjdo biri ademit nga cmohën nga shejtani, nga karini. Nga këtë kujtestarijat, nga rajtarijat, karin, shejtan, ajtë nga cëmon, pra ndaj edhe fosh një, qanë. Kur qanë, qanë prej prekjes, prej nga cëmimit të karinit. Aj, të ka haset, aj, të ka inati. Ti e ki inati ata, ti se ki inati ata. Ama aj ka me ti pun, ti s'ki pun me ta, ama aj me ti ka pun. Ma na du të me pas pun me ta. Edhe na du të me pas pun me ta. Aj, është, kujdestar për të keqen dhe për me të këshilu ka e keqen. Rëziku ku që ndronë, lezë? Pse kena nevoj me të regu këto sinën? Kena nevoj me të regu këto sinën, ndoshtë edhe me tabela ndo njëherë, me vizatime, me do sinën, këptëm pak ma qartë, se është një bot e cila nuk shihet me si. Dhe njëri kur nuk shah informatët mbinë 10% i marrë me si, shumica e njëre dhe sot i marrën me si, nuk është rasia jo, shumë prej shejtan lëqeve dhe dëgjallëkeve dhe rrenave që paracitën në kohën e sotit, paracitën për mes mediumeve dhe për mes shikimeve dhe të gafshmi i marë i njerëzit, ushqimin ndoshta edhe kujdesin me shikojnë se a është mirë apo keqë kështu moral, mirë po, a qka e thithë kjo goj faktikisht, nëse lejot me thonë kështu, kjo goj e mendimeve këto, shumë problemi madhë, sepse për mes këti syni na dhe ushqemi, kështu që shumë prej informatorve na vinë këtë mënyrë. Andaj ka nevoj me sharu këtë qështje. Ka nevoj për qështjen e, me foj për qështjen e karinit, i cili është mëj rëzikshëm për njërin se vetë iblisi. Karini, shejtani, kujdestari e unë, rëjtari shejtan, që është me neve, është mëj rëzikshëm për neve, ma dam prurës, ma shumë në bandam neve, se vetë iblisi. Se është më nërkë. Aja është aj komandanti kryesor të ki cili shkojnë ekspeditat, ka orë në hadith. Të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se shejtani, karini, shejtani, iblisi e vendos arshin e vetë, fronin e vetë në bideti. Pasta i vinë shejtanat, i vinë karinat dhe i apin raport se që kanë bo me njëri unë. Vjen njëri thotë e kumë që me bo zina, kur gjo s'ki bo. E kumë që me pira ki alkohol, kur gjo s'ki bo. E kumë që mu ndar për i gruhës, e në të thotë tia i kryesori, estu. Afro, i ja apë kurorën e vetë. E hep kurorën e vetë, njërët i cili ndanë tjertë, në mënë kjo është roli kryesori shikonë, mi nda. Do thotë,
Roli kryesor është që neve muslimanve, neve bive të ademit, mos mu marrë vesh si duhet. Armiku kryesor, ioni, shetani, karini është që njerëzit mos kënë komunikim adekuat, mos mu marrë vesh me zveti. Mos mu marrë vesh në katërsi, si kur që i thua dhe më thonë se, burat më mire vesh në katërsi. Nësa si, më plëtë si mu marrë vesh. Më plëtë vesh në mire vesh. Marrë vesh këtë dunjaja njerë, pas taj, më marrë vesh në katërsi, kështu, nuk zhidhen problemet kër njerët njerëzve. Kështu më rrath. Dhe roli kryesor të ata është që qatë problem më thjesin me ta bo, më të gjanë, më të fështire kështu më rrath. Një problem këtë bëhat prej 2, 4, 8, 16, 64, kështu më rrath, më irë kasete më shpënda, s'ka mundësi me mbledh. Nuk ka mundësi me mbledh. A vetëm se, zgjerohet më shumë edhe më shumë edhe më shumë. Kjo është një prej senjave kryesore që duhet me kuptu na bita e Ademit. Na musliman në kohën e Sodit. Dhe se me karimin e kohës vetëm si shtohet mjeshtria atyre. Atë edhe ti duhesh mu forcue. Duhesh mu me umbrojt. Dhe se Allahu subhanahu teala neve na paskalon me lehat që karin një të në kohë. Si me dalu që tash e kemi na mendimin prej karinit, apo e kemi mendimin prej karinit shejtan, apo prej melaqës. Shejtani është ai i cili e urdhëron njeriu në vazhdimsi dhe kjo është kryesorja e mendimeve ka e keqja. Mendimet këqija të vinë. S'do filoni tyje. Nëse të vjen sa nuk do filoni tyje, më e mend se nuk është i joti mendim. I keqë filoni. Ka rrejnë filoni. Ka bo keq filoni. Edhe kështu më rrath. Ka e keqja. Ka gjunahet. Pra ne ka nevoj njeriu me njoft fejnë Allahut subhanahu teala. Me njoft halalin, me njoft haramin. Me njoftë cjellën, me njoftë punë të mira, me njoftë burrien, e cila është prej islami dhe fitrës. Allahu Gjellar në ka kriju njëve me fitrën. Me njoftë emanetin. Nëse dvinë mendimet këqia, hajtë se s'ka po kërkosh. Hajtë se nuk shë kërkosh. Hajtë se kalin vite. Po bëhësh muslimani mirë. Po shkon në haqë. Po drejtohësh ti. Po falë namazin. Edhe kështu më rratë prej sejnëve, nëse dvinë kësila sejnë, këta kaninit. Këto janë të shejtanit, i cili e ka atë rjetin e vetë që këna përmenë disa prej derseve se në sfarë mënyrë a i mundohet me deviju njëri. Dhe a i në vazhdimësi mundohet me nëzirë diqka. Dhe, a i e një strukturën e mbrendshme të trunit tanë më një detale. Prej veprave që i banë, edhe prej sendive, prej mendimeve që i shë në kokën tonë. Dhe këtu mundohet në vazhdimësi me gjujtë mendime. Pra lufta ka në mes me laqës edhe shejtanit. Nëse mendimet e melaqës janë vëllëzër ato mendimet që thot mja falë titrit. Më boj i drejt, më boj i më shërsh, mi dhanë, me dhanë sadaka, më boj njeri mirë, më konë burë, në katërësi mi sos problemet, mos me pësu tjetëri prej tyje, mos me hekë tjetëri prej tyje, e kështë më rohë, mendimet të mira, qëka të vijë në zemër, janë për melaqës. Me ne janë Allahut, subhanahu wa ta'ala. Janë prej melaqës. Por, në vartë në asaj, kujtojmë Allahun gjellohet. Prandaj nëna mendim. Na jemi dit, na ka Allahu, na ka dhënë Allahu dit, na ka dhënë sekonda, na ka dhënë edhe javë, na ka dhënë orë e kështu me radhë. Dhe asnjëri prej njerëzve s'mund me garantuar për vetë. Po, nëse me lejen Allahu subhanahu wa taala, at pjesën tonë si njerëz i bita demit, mundohemi koncentrimin me mbajt, ka sendet e mira, aty është melaqja. Aty është fjala e Allahut. Aty është bereqeti. Aty është rahmeti. Aty është drejtësia. Andaj ka përmenë neve Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se në mezhlisë kështu vi melaqët. Haffet humul melaike. Melaqët i rathojnë mezhlisë, tira sa shkën të këllahu subhanët vëllah. Në mezhlisë këtira, apo në vende ku folët Allahu, dhe pejgamberi, dhe gjenneti, dhe gjehenemi, e kështu më rath, ku përmenë në senet e mira, aty është melaqëja. Në vende ku nuk përmenët Allahu, në vende ku njerëzit pëshpërisin një shoqin, kështu. Tjetër në lajnë anash, këto është shejtani. Dhe vetë ndahën, flasin vetë, ka ardë ndales, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si mas preventive, që mos t'i vjen karini këti trejt, i thonë, a ti e të folë. Sa që vëllazër, kjo është seher, kjo është magji, kjo është pjesë e magjis, kjo është pjesë e sehrit të karinit, sa që në qësi mënyre, dvinë, mendimin, në kokën tonë, se 100% ndoshta, thu, ja ku me lezu gojën, në e di shumë mirë ka folë për mua. Roli karinit vëllazër, me zburit dhe gruas, për shembull. Ndo njëherë,
چتین دان بورین مگرون مر شیطانی جینی اشکرون لیترن مشکریمی نگروس نه یه لیتر چند بود عدد کند تا بورد کتن اتو وزویس کتن اتو وزویس چی یا بیت گرات شپش هر دگرات این کترل این تلفون تن یاد زوی ادکشتو گروی اکترل بورد ادکشتو مراف وزویس سوچیا کت جان کا پاس ادو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نه عائشه رضی اللہ عنہ Një natë prej nedve ka dalë Muhammedi s.a.s. prej shtëpisëve, natë, dhunë. E ka përcjel Aisha, është dve shpejt dhe e ka përcjel. Prej girës, prej gjelozisë që e ka posë. Dhe Muhammedi s.a.s. ka vërrejt diçka zimës, e ka di që Aisha është. Pas ta i ka sos punë që e ka posë dhe është këthi shpejt. Po edhe e ka shpejtu dhe ka hinë në dhonë pëse shpejti dhe i ka thonë Muhammedi s.a.s. pëse dole jashtë. Ka në gjelozova. Gjelozova ka thonë, a mos gjelozon qifti jem për qiftin tanë? Ka thonë po. Ka thonë, a të foli shejtani? Ka thonë po. A të foli shejtani? Tha, a ishe radiallahu anha, tha, a kam shejtanuna? Tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo biri ademit ka shejtan. Ka thonë, te rasullallah? Ka thonë, edhe unë. Mirë po, Allahu mund ka ndihmu, e është dorëzu. Çdo biri ademit ka shejtan, ka karim, i cili i foli. Në veçë ndin këto momente. Domthonë momentet e emocioneve. Gjira, gjelozia është emocion. E do burin shumë, s'do të tregosh më pas. Ka menduar se ka shkuar te një grua tjetër. I ka shkuar mas. Deri në fund. A shkri, a thoni shejtani? Po. Kjo është ilustrim. Kjo është shembull. Që çfarë dihet? Mirë po vëllazër, në shumicën e sende emocioneve tona tjetës, që na i dojna shumë, apo çastet e jetës që na E jemi të gatshëm të flihemi për ato sende të jetës, aty është prezencë shejtani. Për sendet vitale të jetës tonë, aty është prezencë shejtani dhe kujdes mendimin që e merr. Për vllahun tanë, për bëjën tanë, për familjen tanë, mos e shkatërroj jetën tonë. Se vallahi shejtani karin, kur njeri nuk është i mbështet në Allahun subhanahu wa taala, lun me njerin tamam si një futbollist me topin. Si një cirkuzant që lun me topin. Çfarë sto lun? Shejtani me njerin. Mjeshtria ti, puna ati është me të përzin mendime. Puna ati është me të përzin në momentet kyqe tjetës, në martes, qëfar gruja marton, në shkollë, profesion, në mësimin e fes, në zgjedhjen e hoxhës, në zgjedhjen e literaturës që ka lexon. Ai të përzihet gjitha këto sene. So që ndoshta të përzihet edhe në teknologji, të përzihet edhe në disa sene tjera që normal dihet se ato më të përparu në disa prej seneve që ato i njohin, në komunikime kështë më rovë, që të bish në disa prejgjënave tjera. Nuk e ditë se, sa kanë ato informata për njëri unë, ato kanë shumë informata. Arkiv të informatave të. Informata të qarta, të thukta, e kështë më rovë, qka dënë dhe qka urejnë. Ajë ko informat të manë se qka pëlqen për ushqimeve, qka nuk pëlqen, e kështë më rovë. Qka dënë për esenjeve, mas shumë ti. Aje e psharak, apo nuk e psharak. Aje e nervoz, apo nuk e nervoz. Aje flegma, apo nuk e flegma. Aje rafsh, e kështë më rovë. Të gjitha këtë cilësi ndikojnë jetë, edhe në komunikim me njerëzit, me familjën, në kështë më ratë, ata i përdojnë me të matë. Andaj Muhammedi s.a.s. në hadithi ka përshku qartë në mënyrë detare punën e Karinit. Sa aje ka këtë punë. Dhe thëmë, iblisi e konë Karin i prindve tonë. Në gjerë, aje ka mashtru ato. Sa që kur është kriju Ademi Alehi s.a.s. është kriju është në këtë formën si kur që jemi na, mi e po prej, prej loqit. Thot, i ka pos të vrima, ka pos zbrasirat. Kër ka po i blisi, kemi të regu këtë në disa prederseve, kër ka po i blisi se është kërjes e zbrazër mërëndi, është gëzu. Se ka ardhë në konstatim se, ka pos për editurizve që ka pos, në më thonë ka ardhë në konstatim se, khalkun e gjuef, në më thonë kërjes e zbrazër mërëndi, në më thonë kërjes e cila su në marë vetën. Kërjes e cila su në marë vetën. Dhe na su në marë vetën për shakse, kemi zbrasti. Në disa transmitime, si kur që përmenë Ibn Kathiri, në Bidaju e Nihaja, kur është kriju Ademi a.s. dhe kur është kriju Allahu Gjellë Allah Shpirtin, s'par i herë ka shku në ushqimin e gjennetit, mi herë. Në mamë një farloj, laskus lëku që është e njerëzit. Një të ndonë pas sinet. Dhe këto sinet dhe karini, shejtani, i din se janë të registru me të kënjirju, edhe, nga të smonë këto sinet. Këto i ka si autoban. Në mamë i ka via kryesore. I ka armë kryesore të, ABC i ka këta,
نيها شتو حديث نتيجة قارن محمد صلى الله عليه وسلم نسي آدم نسي الذرية آدم يحري هذا بساست آدم يتحري ما حريس مس شوم تيجي سلمان قريني شيطان مش حريسة هذا شيء منط مس نقاطي من باسبر دور هذا مش حريسة مي حروسين رجعت حريسة نيار هران دوي هران تري هران أبوش بش هذا لازم هذا مس من دجوه كي بعدين يار وش شون ميكي كي تمام أبو جاري تري فول صد نخنين جاري ري هاي مش بلاك تمام جاري ري مكن دجان ها تري هران ها هذا هي نغرية يا نرفوس شيء مصدرين فرموت المس بورة جروس نوكنين جرويا يثو تراهر كتراهر هو تشيت يختا بنكتا بناتا سنين كي هاش بيس أصوي لوية أو أباتي أصوي ماجية أباتو تيوتية شيطانت أبا نرمال نيتن كو بيس أدوبسيس تون سينيرزي شاء الله وجل قطان خلق الإنسان ضعيفة نيان يشتك ليوم لك ناديث انتهت كارد محمد صلى الله عليه وسلم شي قطان kur dikush prej juve të shetë diçka gjatë rrugës i ban fitne, burave dhe le qëkon të shpia e vetë se të qatë që i ka pa rrugës e ka të shpia e kush është aji cili i ban senet që janë jashtë matë mira qof me pasuris qof vetur qof gru qof shpi qof pushtet e kështu më rrath kush është aji që i ban njerëzit mos më kon të knasë me qatë që i kanë a Kapitali kryesor i njeriut është feja, edhe të kënaqet njeriu me çatçi e ka. E nuk është ajo numri edhe madhështia kështu më radh. Por është më kënaq me çatçi te ka dhënë Allahu xhela. Kush është ai si televizta? Karini. Është Karini shejtan. Prandaj nëse duhet njëtën tonë na mi dhon dozë më shumë me laçeve. Do mi dhon dozë me laçeve më shumë. Në vendimet tona, sendet që i mendojna, sepse Allahu subhanahu wa taala kështu na krijua. Dhe se na do të japim përgjigje para Allahu subhanahu wa taala, pse kemi ndëgju këto, kjo është aksia. Se na e ka kanë. Kjo është ai tre kanë. Mes iblisit krijeso, karinit edhe epshit. Që formon të njëri. Dhe ata mundohen në vazhdimësi me largu prej ligës, me laqë. Apo mendimin tamam të bëjë të dimit. Allahu xhala kët bot, kët diapazon e paska dhon, kët horizont e paska dhon, dhe na duhet pa tjetër besimin ton, sjelljen ton, vendimet tonë që janë senet kryesore në jetë, me i bazu në këto senet. Jo me i bazu në diçka që ka arë prej iblisi, prej shejtanit. Kur e mërvesh njeri që Lazar ka vendosë si lajseni që në fund tjetës, ku të vdes i kupton gjitha. Gjatë jetës, njeri jo vazhdon me jetu në dehje. Vazhdon me jetu në dehje, në harajs, në gaflet, indiferencë, nuk i kujtojnë senet, në harres, por, kur vdes njërjo, si kur që ka thonë Muhammedi sasën njerëzit, janë dhe takë të ndujon, kur vdesin gjallër, ju qelën sytë, e shojnë realitetin e kësoj dunjoje, e shojnë se kjo dunjo është hakire, poshtër, e shojnë vlerën e kësoj, se nuk ka pas kune i falloj, vlerë, e shojnë gabimet e veta, ama edhe na si njerëzit, as i shojnë gabimet kërna vdes dikosh për njerëzit, këni pa një fenomen të keqë që është në kohën e sotit. Dhe nësë është gjallë njëru, i keq, ma i keq, i kështu më ratë, ndoshtë edhe njërëzit mirë atë ngratit, i keq, janë vërësull gjithë, vdes njëru, apë e vrasin tjertë, ma i mirë në një akon, be, s'ka ma i mirë saj, be, pse kërë ma i mirë emocionat. Filon një fallë i realiteti e asoj bote, me në u shfaqë njëri. Kure humbim njëri, nuk e kjera njëri, filon njëri me umorzit, filon mi po disa presinive, tamane në konë, emocionat. është doze e karim të njërju, doze e madhe e shejtanit që i banë në vezvese njërju. Në ditë kartë Muhammed sasem se ajbile, a.s. e ka kap një shejtan prej shejtanave që ka dash mi aprish namazin. Se, si kur që përmendëm, ka karim i cili është të ti, por ka karina tjerë që i qonë shejtani një, apo dy, apo tre, kështu më radhë, në varët prej vrerës që i ka njërju, prej peshës që i ka njërju, kështu më radhë, a është kështë të njërës dhe po jo, ka ardhë një aprish namazin Muhammedin s.a.s. apo me djek Muhammedin a.s. e ka kap, të të kumë dasht me lidh për droni, për një shtyllë, gjamiës mi për më kujtu lutje e vlau tëmë Sulejmanit a.s. që o Zotë me jetë mu një pushtet, i cili pushtet nuk të përsëritë të mrapa, dhe e lëshoha. Me pas lidhë këshin lutë fëmijë, dhëtë, në gjami.
Mirë po, Allahu subhanahu teala ka dhënë këtë fuqi që ata të përzihen me ndër njerëz. Nuk janë shumë fortë ata. Ata ndot. Inna kayda ash-shaytani kana dha'ifa. Kur tha shejtani të shumë dopt, kur tha çipën normas, janë shumë dopta. Por nasi njerëzi, nëse nuk jemi të koncentruar, nëse nuk i besojmë Allahut, nëse nuk i pasojmë parimet e Islamit, që atë që nuk ma ka pas syri, atë që se kom dëgju me vesh, nuk e besoj dhe më thonë prej kurthave, prej vrenave që i përgatitin dikujna, mos e beso, lejlove të njerëzë, duesh me pas dëshmi për senet, dhe kështu më ratë, nëse e kështu me këto parimet e Islamit, me lejen Allahut, subhanët ashtë përta. Andaj shpesh herë shejtani koncentrimin ton mundohet me ne marrë dikun tjetër me ne qu. Dhe atë që e thonë shpesh herë, mundohet shejtani të ke fundit kërë hum betejen me tyje, karini, nëse e muslimani mirë, atëherë betejen më të madhe e ka që mës të i bëjsh tjertë muslimant mirë. Banu muslimani mirë për veti, mësu banë të thotë muslimani mirë për tjertë. E të qëtë 100 loj problemesh për para dhe angazhimesh, nëse she vrimat e tjertë, familjarë, të rrethit, të shkolla, të fabrika, edhe kështu më radhë, ku punon ti, 100 loj probleme shtira, që vetëm e vetëm mës të angazhosh ti me mi bo njerëzit muslimant mirë. Mi bo njerëzit muslimant drejtë, me menu si pas melaqeve. Si ka përshua Allah gjela melaqet? La ja'sun Allah ma amarahum, melaqet. Nuk i bëjnë mëkat Allah, nuk i shkon menje me mëkat Allah. Na du të mëndobi me anu ka qajo. Andaj djetarët islam dhe zërkan thonë, njeri i ka në veti tre loje të nefseve, që i ka përshu të Allah në kuna. Tre loje të epsheve, tre loje të mendjeve, tre loje të tipareve të njerëzve, si ndikohë për shejtanit. Inë në nefse në emmarët në bisu, ka nefs, ka mendje, të njeri që në vazhdimësi të urnën ka e keqja. Ka njerëzve kështu, në vazhdimësi ka e keqja të. Kur njëherë në aspektin pozitiv nuk menoj, sahar ka e keqja. Njërë të mirë, apo të ketë qofin, thëtë ka diqka këto. Sa herë ka diqka? Pa tjetër me pas diqka. Sa herë ka e keqja? Mendoj, këtë du të me largullas. Ka nefës që quëtë leuame, nefës qërtus, du shme qërtu vetë në vazhdimësi. Nefës qërtus është që e bën gabimin në vazhdimësi li falje. Gabova, njëki për pak, harava për pak, si a thash për pak, u dësh me këshilue, u dësh me a thonë, kështë më rath. Dhe nefës më të me inë, Allah në lusin që Allah të në bëmë për këtëre, nefësi më të me inë është aji cili ka susë punë me shejtoni, më shtire ka shejtoni luftu me ta. Si kur Ebu Bekri Siddiku, radhe Allah. A ka pas shejtoni Ebu Bekri? Ka pas dhe. A ishës, radhe Allahu anha, kër i kënë qitë shpifje, që ka pas zina, grujës pegamberit. Së tëmë, bijes Ebu Bekri Siddikut, Ebu Bekri, radhe Allah, njënit prej shpifzve, i ka dhonë pasu i gjithë mu, i ka rujtë. A ka një pasur, së të ka i ka dhonë? Ka dhonë mështja. Dere të ka zbritë Allahu subhanët e fjallët e ti. Ku Allahu gjire ka thonë. Fa'fu, wasfahu. Ela të hibbun e jëgfir Allahu lekum? Falni. Më shirani. A nuk të shirani që Allahu juve të afal? E bu bëkra së diku përgjish, bela, po si jo, po si jo. Këtu ndron njerë jo. Se njerë zina. Mune me gabua, mundet me të ardhë ndjenja e hakmarjes, mundet me ardhë. Gjdo birit ademit i vjen ndjenja e hakmarjes, të mos rrejhemi, a këtun. Gjdo birit ademit i vjen ndjenja e hakmarjes. Mirë po me falesh më shumë a mirë. Mja falesh shumë a mirë. Në veç në ti nëse e shes e është rrugë që ka mundësi më përmisu njëri. Nëse e shes që ka mundësi më përmisu njëri, dush mja falë. Dush me shiu, duhet mi shiu këto sene të jetës. Me rejnë Allahu subhanët nëse njëri u banë kështo, atër ka mundësi me luftuë, ka mundësi me luftu karinin, dhe në fond, karini, shejtan, finalën e finaleve, problemin më të madhe ka me njerin, në momentin e vdekjes. Se, aje është momenti ku njerin kalan të kallahu gjellohale, shkon, të Allahu së matër. Aje mundot atë shpifjen, apo të magjin e vetë, cytjeve, dhe zveseve, në fund beron për njerin. A dhe ka ardhë nga Sufjan e Theuri, se në shtatën e vdekjes ka kajt, i ka thonë, o imam, kush je ti, i duke qajtë shumë, s'ka hije ti me kajt, në këto momente, kush je kanë, të qëfar imam je kanë, thotë, nuk jam duke qajtë për frigës e vdekjes, jam duke qajtë për atë moment, që shejtani marun muë, ka mundësimi për aqetë mu prejnë të me, edhe më prejkë në emocione, që me devjue, me ndru fejnë, në fond. Kështë një sen fështirë për njërë, mund është me punu ta njëtën edhe në fond me devjue. Dhe kjo është një pikë që karini e ru njëve dhe i momentin
e fundit. Dhe Muhammed s.a.s. ka tregu se ka dikush prej njerëzve, i mbet një plan, për me hinë gjenet, Allah në rujt e bën një vepër të gjehenimit dhe hinë në gjehenem, dhe ka dikush prej njerëzve të gjithë jetën e vetë, e jeton në kufër, në shirkë, kështu më radhë, pas të i mbet një plan për me hinë në gjehenem, e bën një vepër të mirë dhe, inna me l'amaru bil khawatimi, veprat e si pas përfundimit. Pra ndër duhet njëri në vazhdimësi të lutë Allahun subhanallahu që Allahu t'i arun zemrën ati. Sikur që ka thonë këtë dua Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sepse këto personalitetet tona krijojnë prej mendimeve. Sipas shkencës, shkenca thot vet, sipas studimeve të fundit që ka qenë psikologjia, kështu më radh, 60,000 mendime vëllazër i vijnë njerëzit në ditë. 80% shkenca thot kështu. 80% mendimeve nuk janë pozitive, këshia janë. E nëse na bëmi muslimanë të mirë, që të mendime 80% karinit, mu janë me lejën Allahu dhe Allah, mi zoglu shumë. Prandaj Muhammedi a.s. e ka shëru këtë qështë, e ka thonë në hadith, se Allahu e ka falë ummetit tem, ato cytje që i vi njërët në kokë, ma lem e të haddethu për desa nuk flasin. Kër njëri flet, edhe punon me ato, i ka vendos dhe më thonë, dhe i përhap, është problem. O për desa mbesin të ti, vrosi, zhduki, dhe dush me ditë se si mi këthi ato, me përmes diluris, përmes njohjes së fesë Allahu xhallahu ala, kur njëri ka ignorancë atë nuk dimi këtë ato vezvese. Dhe përfund, na përmendim atë ngjarin e Xhurejxit. Ka qenë një Xhurejx, e dim hadithin, njëri i mirë, musliman i mirë në kohën e Benu Israilve, e ka pas një nam. Kë ka qenë ibadeçi. Në sinagogën e vet, në mezhidin e vet, ka fal namaz. Ka ardhur nëna vet një ditë ka thirr. O Xhurejx. Ka qenë duke fal namaz nafile. O Xhurejx. Allahun apo nonën. Allahun apo nonën. Të kujt janë këto mendime? Përsa e përmena, hadith. Allahun apo nonën, kujt janë këto mendime? Karinit. Ka vendos me mendimin e kujna? Me të karinit. Ka vendos me mendimin e karinit. Me pas një fenë Allahun të kërën, e kish prish namazin, e kish përgjith nonës. Mi u përgjith nonës, shka është? Obligim. A është obligim? Mi u përgjith nonës është obligim. Namazin na fire akon, nuk kon farz. Ka mujt me prish namazin. Mi u përgjith nonës. Andaj nona e vet është nervozue. E ka u gjithdo, ka thëm. Para se me vdek, Allahu të korit tje. Se ka korit me deviju për fes. Ka me të muslimani mirë. Ska deviju për fes. Por, e ka korit, i ka ndodhë një problem. A i dojnë problemet në. Si dojnë problemet në, kokëqarit. Atin fshat, në qytet, akon një grua e cila ka pozina, e bukur akon. I ka ndonë pare njës, ka thonë, shko s'pravoj e ka, këtë Xhurejxi. Shko s'pravoj e, ta shohë në ashtë buri i drejt kja, po vështë i ka muhabet. E ka s'pravoj e, s'ka pranoj. Rrugës duke shku, ka pozina me një bari. Kalin të fmi, a i fmi e i kujnë ashtë, e kanë gjitë. Karini asojshë, i ka thonë, gjitja këti, i Xhurejxit është, janë që njerëzit. Ja kam prish, gjamian, kam posë shumë sene, deri sa Allahu ka që me folë, poshtë, që të delë në drejtë, Xhurejxi. Pas të këndosh me ndërtu prej arit, mirë po, ka thonë ndrejtë ma një përdoqit. Se kur që e konë, por Allah ka sëpërvuhe, dhe nuk ka ditë. Në shumë sende tjetës edhe në kështë me prejna, me gjehën, me një rëndës. Nuk po thonë se kemi deviju krejtë, ama i qëtë probleme vetës në jetë kur nuk ki një horit e fesë, sa Allahu subhanëtëra, pra ndaj karinin këto qaste mirë, thotë, për nësijatë. A namazin ti? A namazin? A nonën? Namazin? Islami? Këta? E kështu më rrath. Kur nuk e nje fejnë, Allah zhina vajtë. Janë disa presenjeve të holat imta që duhet na mi njoftë mi, apo, si kur që ka thonë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në rastin e ati sahabiu që është vra, ka është lëndue, pas të i kanë thonë, njerëzit nuk mund është, nëse e bo gjënop, du është mula pa tjetër, nuk në pas një hori, edhe ka vdek njëri prej plagës, ka thonë Muhammed sën, kataluhu, katalahum Allah, Allah i vraft. E kanë vra njëri unë, pse nuk kanë pyt, kur nuk kanë dit? Me të vetë qërimi, ignorancës është pytja. Nëse nuk din pyt, interesoju. Interesoju. Edhe nëse janë qështje intime e gjenë një hoqë cili, e rrunë sekretin. E pyti, pra të sene dhe vepranë, si pas, me lejnë Allah Gjera, si pas diturisë, si pas vahjit, shpaldis, si pas meraqës, jo, si pas, shejtanit, si pas karinit, si pas ignorancës, si pas zulumit, e kështë më rath. Lusim Allahun Gjelaj, që Allahu subhanë të lah, dhe i përmison mendimet, dhe i përmison jetën, dhe i përmison personalitetin, që Allahun Gjelaj, na mundëson me darë për si dunjaje me fjarën e tauhidit, duke njoftë Allahun
وصلى اللهم نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.